Që është? Makina nuk është një gjendje të mirë teknike. Pra, kjo është në fakt një tjetër problematik kjo. Si mund të jepet zgjidhje një situatë të tillë, se shpesh në aksidente nuk përmendet, është e vërtetë që ky detaj nuk përmendet. Pse e para ndodh kjo dhe si mund të jepet një zgjidhje? Zoti Hoxha. Ne nuk bëjmë analiza. Kjo është pjesa më skandaloze. Nuk bëjmë analiza. Për shembull, pyet prokurori, cili shkaku determinant teknik në këtë aksident rrugor? Dhe eksperti përgjigjet. Shkaku determinant kryesor thotë është shpejtësia. Kur të pyet shkaku determinant kryesor teknik, duhet thuash u çap pompë frenave, u çap tubi frenave, nuk mbati pedali, ka 1001 makina, 1001 detaje të tjera. Pra, duhet arrit në një konkluzion teknik. Këtu anashkalohet dhe shpeshherë jepet konkluzion juridik. Dhe ky konkluzion juridik merr qaf njerëz. Pastaj sepse këtë s'ka kontrolluar askush. Pra këtë mund të ketë rreth alkooli, një frena që nëse dim. Pra ndoshta është defekt teknik. Këtë mund të çartë tubi frenë, ne nuk e dim. Pra kjo kërkon një, por fakti pozicioni i makinës këtij në këtë pozicion ku është tash tregon që ai nuk ka qenë vëmendshëm në atë moment. Pra një moment caktuar ai s'ka qenë vëmendshëm. Pra nuk dishte aty dinamikën se aty mund të ketë pas ato mjete të tjera, ky mund të futur para gardinë ato mjete dhe mund të gëzë rrugën dikush tjetër dhe e mbajti më të prerë. Ndërkohë, kaq se çfarë shpjegova pak më parë, duhet një fraksion sekondi për të kaluar nga kjo rrugë, se kjo rrugë nuk është më gjerë se 6 metra. Por dhe që duhet të ketë ndoshta edhe masa më të shtuara të policisë së shtetit, ashtu si tha Aulona, edhe pak më herët, të paktën në këtë